pas problemin e hipertensionit. Edona Buqinca kishte ardhur në klinikën e ginekologjisë para 11 muajsh në gjendje të rëndë. Ajo lindi djalin e saj Erikun në javën e 32 të shtatzanis. Fëmija ka lind me peshë 1400, ka qenë shumë rëndë. Edhe gjithashtu edhe gjendja jem ka qenë shumë e rëndë. Pas lindjes Eriku i vogël ishte vendosur në klinikën e neonatologjisë, aty ku mori trajnimin me surfaktant, medikament ky që jepet direkt në rrugën e frymarrjes së foshnjave, premature, dhe përshpejton pjekurinë e mushkrive. Sot Eriku, përkundër vështirësive që përjetoi, gëzon shëndet të plot dhe pret të mbush një vit jetë. Shëndeti nënës dhe fëmijës ka qenë dhe mbetet njëra ndër sfidat më të mëdha të sistemi shëndetësor në Kosovë. Ndërkohë që sipas autoriteteve shëndetësore të vendit, vitet e fundit kanë shfaqur një përmirësim të ndjeshëm të situatës. Viti 2014 regjistroi numrin 0 të vdekjeve maternale të nënave gjatë lindjes dhe deri në 40 ditë pas lindjes, ndërsa numri i vdekjeve perinatale të foshnjave në periudhë para dhe pas lindjes ka shënuar rënje të vazhdueshme, sipas Ministrisë së Shëndetësisë. Ndërsa vdekje maternale të nënave gjatë lindjes dhe deri në 40 ditë pas lindjes nuk ka pasur fare gjatë vitit 2014 në Kosovë. Një tjetër nën e re e cila pret të shkojë në shtëpi me fëmijën e saj është Brikena Murati. Ajo tregon se sa është përmirësuar shëndeti i fëmijës së saj për kohën që është trajtuar në klinikën e neonatologjisë me surfaktant. Beba jam ka lind 1370, që 5 javë kemi arrit deri peshën 1710. Por ky medikament nuk është në listën e barnave esenciale në Kosovë. Këtë medikament foshnjave të lindura para kohe, po asiguron aksioni për nëna dhe fëmi, rezultati së cilës është rënja e numrit të vdekjeve të foshnjave të lindura para kohe. Drejtoresha klinikës e neonatologjisë, Munavere Hoxha, thotë se që nga viti 2006 filloi një projekt i quajtur Alianca Kosovë Dartmouth për foshnja të shëndosha dhe nga jo rodhi edhe aksioni për nëna dhe fëmi. Që nga viti 2006 ne furnizohemi me rrë 300 doza në vetë surfaktant, pra asnjëherë nuk kemi me mbeti, i cili është bar, i cili nuk ndodhet ende në listën esencialit barnave këtu në Kosovë. Pas ta jemi furnizu me CPAP-a, një pajisje, e cila ofron presion pozitiv në rrugët e frymarrjes. Hoxha thëtë se përmes këti aksioni janë dhënë donacione nga një firmë dhe 5 inkubator të ri dhe është bërë sistemi instalimit të oksigenit në klinikë. Përveç këtyre që i përmendëm, ne kemi pas përfitim edhe pajisjen e njësisë me një aparat për përcaktimin e hemogramit në gjak, do me thanë edhe CRP-së. Kjo është një lehtësim shumë i madhë për neve, për arsye se analizat mund t'i bëjmë pranë shtratit të pacientit, pastaj e marim informatën aty për aty, nuk kemë nevojë ta bartim gjakun dikun jashtë, për të kryer analizat nevojitet një sasi e vogël e gjakut, pra nuk marim sasi të madhe të gjakut. Rreziku për infekcion është shumë i vogël. Por ky aksion nuk merret vetëm me shëndetin e foshnjave. Gra shtatzane kanë mundësi që të përgatiten fizikisht dhe psikikisht për procesin e lindjes përmes trajnimeve që aksioni për nëna dhe fëmi u ofron atyre. Drejtoresha klinikës së ginekologjisë, Mirvete Paçarada, tha se para 2 vjetëve, për herë të parë ka filluar puna me gra shtatzana. Fillimisht është bërë trajnimi i tyre nga stafi i aksionit për nëna dhe fëmi. Pastaj është trajtuar stafi klinikës së ginekologjisë dhe tash vetë stafi është përfshirë në trajnimin e grave mbi teknikat e lindjes dhe përgatitjen e tyre fizike dhe psiqike. Sipas Paçaradës, këto gra kanë qenë komplet të papërgatitura për procesin e lindjes. Ajo tregon se çka kanë mësuar ato gjatë trajnimeve. Duke filluar me u shpjegu fiziologjinë, anatominë e organeve dhe duke njoftuar me një proces lindjes për cilën ato as fizikisht, as psikikisht nuk kanë qenë të pregaditura. Dhe ndërkohë ne kemi liru hapsina, do më thamë, për aksionin nana dhe fëmi, ata e kanë pajis me donacionet veta, dhe i kanë angazhu dhe personelin ton në ato trajnime. Ajo të regon përfitimet nga këto trajnime. Gratë të cilat kanë ardhë për melin në klinik, do më thamë, që më parë kanë qenë të njoftuara me personelin e klinikës, dhe më thanë sidomës me atë të salës lindjes, dhe kanë qenë të njoftuara me anë të ligjeratave dhe trajnimeve me procesin e lindjes.
Ashtu që kanë ardhë shumë matë relaksume, kanë ardhë në një ambient të njoftun për ta. Këto trajnime i kanë marë gratë që kanë qenë të hospitalizuar në klinik dhe gratë të cilat kanë ardhur nga shtëpia për të trajnuar në ambientet e QKUK-s. Ilir Hoxha, këshilltar në fundacion, tregon se puna vazhdueshme e aksionit ka rezultuar me rezultate të mira të financimit. E kam përshtypjen që po himi vitin e dytë ku ka ngritje pozitive qoftë në financimet prej sektorit privat, qoftë financimit prej organizatave ndërkombëtare, qoftë prej financimit prej diasporës, edhe qoftë në in-kind contribution, dhe me thonë kontributet e vullnetit mirë, cilat janë zakonisht në furnizime mjekësore, surfaktant, për shembull, ose pajisje të ndryshme. Hoxha tregoi se në cilat institucione shëndetësore po i shtrin aktivitetet e veta ky aksion. Klinika gjinekologjike në Prishtinë ka tregu interes për një gjë të tillë, i ka qelë dyrt për aksionin për nëna fëmi edhe është ofru një gjë të tillë. E njëta ka ndodhe me Ferizaj. Kanë qenë të interesun për me bo një gjë të tillë, aksioni e ka dhonë për krahen. Një të nko, për deri sa për shemë, aksioni i shtrin aktivitetet në për institucionet tila, një të nko është mekanizmi që vazhdimisht punan në ngritjen e fondeve, që më kjo më mundësu edhe në vendet tjera. Në vitin 2000, vdekshmëria foshnjave në njësin e neonatologjisë ka qenë 31 promil, që do të thotë se 31 foshnja të posalindura kanë vdekur. Për çdo 1000 të posalindur të lindur të gjatë, duke i llogaritur foshnjat prej 22 javë të moshës së shtatzanisë, ose me pesh mbi 500 gram. Për herë të parë në historinë e klinikës e neonatologjisë, vdekshmëria neonatale shënon shifrën prej 9.1 promil, që parafërsisht është në të njëjtin nivel në shtetet e rajonit. Sipas aksionit, vdekshmëria nënave dhe fëmijëve lidhet ngushtë me varfërinë dhe mungesën e edukimit dhe mjeteve mjekësore. Ata kanë qëllim që këto çështje të adresohen dhe shkalla vdekshmërisë të bjerë.